آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مسنين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما من الله تجد مشيش مت مشيروست فرندرم الله جل جلاله زوت ان كريوسن بطرف مرسي دي بكيمت تي شوفشن بي تداشرين تي دي درغوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekën dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu lutemi duke thënë: O Allah, o Zot i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë xhenetin, sa ti jemi gjallë o Zot, na mundso që të punojmë dhe të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa ti jemi gjallë o Zot, na mundso që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave, apo prej sjelljeve. I lutëm Zotë Gjellë Gjellanuhu që të na forcoj imanin dhe besimin. I lutëm Zotë Gjellë Gjellanuhu që të na reguloj dhe përmirsoj punë të botës tjetër. I lutëm Zotë Gjellë Gjellanuhu të na reguloj punë të kësaj dynjaje, se ne këtu po jetojmë. Allahu të i lutëm që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të nështohen sevapët dhe të mirat. Allahu Gjellë Gjellanuhu i lutëm që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me tëtë në ndërbrite njëherë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. I lutëm Zotit Gjellë Gjellaluhu që ne sonë të tjemi për aty në njerëzve për cilët Muhammedi sallallahu a.s. ka përgëzuar duke thënë: saherë që një grup njerëzish ulen në një shpi për shpijave të Zotit, si që përbëjmë në sot, për të lezuar fjalën e Allahut ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahun do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft, do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësoft zemrat dhe shpirtrat, do të rrethohen nga melajket, lutë Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e tij, e Allahu do t'i përmend atij ku është ai. Lutë Zotin që të jemi ne për aty njerëz që Zoti në këto momente i përmend atij ku është ai. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: dhe kur çohen këta njerëz nga këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thërret dhe thot: çohuni se Zoti ju ka fal gjunahet, gjithë ata që ja çekin pas Allahu ju ka kthyn sevape. Lutë Zotin që të jemi ne për këtyn e njerëzve. Amin. Ashtu siç edhe mësimet ndjekin njëra tjetrën, shkojnë njëra mbas tjetrës, ditët ndjekin njëra tjetrën, dhe ne prapë ulemi dhe inshallah taala sa të ngjëdon Zoti ymër, do të jemi në vende të tilla, në takime të tilla, dhe në tubime të tilla, mirëpo me kalimin e ditëve të mësimit, si duke ndjer ose si pa ndjer, faktikisht harxohet dhe kapitali jon. Kapitali jon është jeta, kjo kohë që Zoti na e ka lënë shfrytëzim. Ç'është përkufizimi i jetës? Përkufizimi i jetës është koha që Zoti i ka lënë në dispozicion gjithë secilit për ta shfrytëzuar sa është në jetën në kësaj bote, sa është në dynja. Koha që gjithë secilit Allahu i ka lënë në dispozicion për ta shfrytëzuar sa është në këtë botë. Ky është përkufizimi i jetës. Dhe kjo kohë, sa më shumë të harxohet prej saj, do të thotë se harxohet prej kapitalit. Është ky ai kapital, jeta, është ky ai kapital që nëpërmjet cilit ti do të fitosh kënaqësinë e Allahut, do të fitosh xhenetin. Po edhe një tjetër, nëpërmjet këtij kapitali, ka për të fituar hidhrimin e Zotit dhe xhenemin. Vot fjalë për një kapital i cili do të harxohet, dhe momenti i fundit i harxhimit të këtij kapitali do të jetë
momenti i fundit kur ti do të marrësh frymë nga jeta e kësaj bote. Ky kapital është shumë interesant po shfrytëzohet mirë. Po ky kapital ka vetëm një gjë të keqe. Nuk dihet sa është shuma e tij. Nuk dihet se sa është shuma e këtij kapitali. Që do të thotë, dikujt Zoti e ka lënë këtë kapital 30 vjet, dikujt e ka lënë 15, dikujt e ka lënë 10, dikujt e ka lënë 5, dikujt e ka lënë 2 ditë. Dikush thjesht kapitali i tij është të marrë 2 herë frymë, pastaj të largohet nga kjo botë. Dhe dikush nuk e provon fare oksigjenin në kësaj bote, po vdes mbarku në nënës, dhe dikush më herë, dhe dikush më pak, dhe dikush më vonë, dhe dikush më vonë, se sa i që është më vonë, mirë po, përfundimi është se askush nuk e di sa është kjo kapital. Kështu që i mençur është ai që mundohet ta shfrytëzojë në maksimum këtë kapital që Zoti i ka dhënë. Dhe shfrytëzimi i kapitalit nuk është me llogaritë përgjithshme. Shfrytëzimi i kapitalit është çdo moment dhe çdo çast duhet shfrytëzuar. Nëse bëhet fjalë që ne jemi në udhtim dhe në rrugëtim, dhe se kjo botë nuk është vend, dhe se kjo botë nuk është shtëpia jonë, se nuk është vendi ynë, atëherë i mençuri din se ti bëj llogarit. Dhe mundohet që në çdo moment të jetës, çdo çast që kalon të jetë ose çast që ngrihet tek Zoti i gjithësisë me të mira, ose çast që pendohet tek Allahu për gjunahet e bëra. E nëse në ndonjë moment nga jeta e tij ose çast nga jeta e tij ka devijim, ka rrëshqitje, a i kthehet tek Zoti dhe i kërkon falje Allahut Xhellal Xhelaluhu. Normalisht që rrugtimi për tek Zoti dhe rrugtimi për tek bota tjetër nuk është i lehtë. Njeriu ndërmerr një udhtim në këtë botë dhe ai lodhet, futet, ka mund, ka djersë, sikletet e vizës, sikletet e garancisë, sikletet e udhtimit, sikletet e avionit, ata që kanë fobi avionin, sikletet e udhëtimit. E fundja fundit është një udhëtim i cili është brenda kësaj bote dhe ai ka vështirësitë e tij. Llogaritë e tij një udhëtim i cili shkon tej kësaj bote, shkon në botën tjetër. Një udhëtim i cili prap ka një problem shumë të madh. Nuk e din njeriu se çfarë pret. A do të takojë një Zot i cili e pret me kënaqësi? Një Zot që po e pret me mëshirë, apo do të takoj një Zot i cili do të jetë i hidhuruar prej tij? Ky është problem tjetër. Rruga problem, udhëtimi problem, shqetësimet dhe pengesat problem. Kështu që njeriu i mençur është ai i cili përgatitet, furnizohet, dhe sa herë që ka nevojë për furnizim, ndalet, furnizohet dhe vazhdon prapë. Udhëtimi nuk mund të jetë pa shkëputje. Në momentin që udhëtimi është pa shkëputje, ka lodhje dhe mund. Po ka nevojë për qetësi. Dhe qetësia e udhëtarit për tek Zoti është qetësia e tij në kopshtet e xhenetit në këtë botë. Dhe kopshtet e xhenetit në këtë botë janë vendet ku adhurohet Zoti, vendet ku përmendet Zoti, vendet ku merret dhe ku jepet dija. Normalisht, ne do të ndalemi sot me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu në një kopsht tjetër prej kopshteve të xhenetit në këtë botë, që besimtari duhet ta shfrytëzojë për furnizimin e tij në xhenetet e botës tjetër. Do të jetë tema e sotme edukata e besimtarit me Zotin e tij, si një princip i rëndësishëm për të kaluar rrugëtimin ose udhëtimin me sukses. Zakonisht, kur flitet për edukatën, nënkuptohet një normë shumë e shkëputur nga kapitulli i madh i edukatës. Po faktikisht edukata, ose el edeb, që i thonë në gjuhën arabe, është kapitull shumë i madh dhe shumë i gjerë. Fillon me Zotin, pastaj me Islamin, pastaj me profetin sallallahu alaihi wasallam, pastaj me besimtarët, pastaj me të tjerët, pastaj me gjallësat dhe me sendet. Pra besimtari ka një kod të madh etik dhe edukate
që fillon mbi të gjitha me Zotin, me Allahun xhela xhelalu. Ne gjejmë këtë si term edep ose edukata me Zotin e gjejmë shumë në librat e të parëve tan. I kanë pas kushtuar rëndësi. Kanë pas thonë të parët tan na mësonin edukatën përpara se të na jepnin dijen. Pra e merrshin nxënësin e futshin në klasat e edukimit, sjelljes, përsosjes moralit. Dhe në momentin që i kalon të këto klasa dhe këto sprova dhe e merrte diplomën aty, atëherë i thoshin futu në kërkimin e dijes, sepse ke plotësuar kriteret. E nëse nuk i kalonte, e përsëriste, derisa të përsosej në edukatën e tij, në sjelljen e tij, në moralin e tij. Do të flasim inshallah taala sot për edukatën me Zotin Xhelle Xhelalu, që është thjesht i rregullt shkurt, ç'është edukata me Zotin. Thjesht i rregullt rregullues. I rregullt në veten tate, i rregullt me njerëzit dhe rregullues i vetes tate në momentin që nis moment në çast ka probleme. Ky quhet i edukuar me Zotin e tij. Po ne inshallah taala do të ndalemi sot në disa përkufizime interesante që kanë ardhur nga dietarët e Islamit në lidhje me edukatën me Zotin. Që ne nuk kuptojmë sa e gjerë është edukata me Zotin Xhelle Xhelaluhu, sa mirë kanë kuptuar këta njerëz të jesh i edukuar me Zotin dhe sa të cekta janë tek ne këto botë kuptime. Kanë thënë edukata me Zotin nënkupton edukatën e njerëzit në raportet e tij me Zotin, duke i ruajtur këto raporte që mos t'i prek asgjë që ju ul vlerën ose që i cënon bardhësinë. Pra ne muslimanët duhet dim se faktikisht gjithë se cili për nesh ka raporte me Zotin e ti. E këto raporte duhet në ruajtur të bardha, duhet në ruajtur të mira. Dhe në momentin që diçka mund t'i cënoj këto raporte, mund t'i prek, atër besimtari largon çdo gjë që mund prek ose që mund cënoj raportet e ti me krijuesin e ti. Shumë i kujdesshëm besimtari musliman. Shumë i vëmendshëm. Nëse ne në këtë botë iksin prej njerëzve për shkak pozitës që mund të ketë apo për shkak të pozicionit që mund të ketë, nuk duam as pak të prishim raportet me të, për diçka na fal, morim telefon, çojmë mesazh, kërkojmë takim, jo nuk ishte ky qëllimi etj etj, por raportet me Zotin Xhelle Xhelalu, si duhet të jenë? Për këtë arsye në një hadith, është një hadith shumë interesant. I thot pejgamberi sa se njërit për sahabëve, kur për pyesta si ta kem turp Zotin. Ki e turp Allahun ose ki turp për Zotin, është fjalë shumë e gjerë. Qaj ta pejgamberi, si që ke turp tha, ndo njërin për njerëzve. A ke turp të qofit dikush me një veprim një iksi për njerëzve, që ka vend dhe qanë. Ke turp me ta duke boj një veprim caktuar, kjo është turpi për Zotin. Pra duhet me pas turp për Zotin. Ashtu si që ke turp për njerëzve, a din turp për njerëzve me të pa duke pa një, duke bo një pun që tek njerëzit konsiderohet e ullët, mundohet të ruhesh, atëherë, ki e turp Zotin Xhelle Xhelalu. Dhe edukata me Zotin Xhelle Xhelalu është të ruhesh raportet, që të thotë momentin që diçka mund të ullë vlerë, ose mund të cënoj këto raporte, ose mund t'i prek, ose mund t'i nxinj këto raporte, të kesh fuqin që t'i ruash pa cënuar. Thot, të ruaj raportet e ti me Zotin të pa cënuar. Të ruaj zemrën e ti që mos t'i drejtohet dikujt tjetër përveç Zotit. Zemra o i drejtohet Zotit, o i drejtohet dikujt tjetër përveç Zotit. Nuk ndodh në një zemrë në të njëjtën kohë t'i drejtuar Zotit dhe dikujt tjetër. O Zotit, ose dikujt tjetër. Të dy njëherësh nuk ka. Edhe nëse mundohet një ju të bashkojë dhe një tjetër me Zotin, Zotin nuk e pranon atë lloj drejtimi. Siç thot Zoti,
për njeriu në cilë e ka bërë diçka që është adhurim, po aty ka qenë dhe qëllimi për ta pa X apo Y për njerëzve, ose për të marrë lëvdatët e njerëzve, thotë Zotë Xhele Xhelaluhu, shko merë shpërblimin për njerëzve, unë nuk pranoj ortakëri, unë nuk pranoj rivalitet. E treta, të ruaj, thotë, vullnetin e ti, që mos të kapet peng nga diçka që hidhrohet Zotit, Xhele Xhelaluhu. Të ruaj dëshirat e ti, të ruaj tekat e ti, që mos të kapen, mos të meren peng nga diçka që Zotit hidhrohet prej saj. Normalisht, për kufizimi e edukatës me Zotin, me këto tre gjëra, aty ka fut gjithë Islamin. Më thuj një farz që nuk është fut këtu, më thuj një haram që nuk është fut këtu. Ebu Ali e Dekak thot, njeriu me adhurimin e ti arrin deri në xhenet. Ndërsa me edukatën e Allahut, me edukatën e ti ndaj Allahut, arrin tek Allahu Xhel Xhelalu. Kush është njësia më e madhe në xhenet? Lumet e xhenetit, gratë e xhenetit, shtëpit e xhenetit. Kush është mirësia më e madhe? Mjalët e xhenetit, vera e xhenetit, shikimi i fytyrës Allahut, Xhel Xhelal. Njeriu thotë me adhurim arrin deri në xhenet. Nëse me edukatën e tij me Zotin arrin deri tek Allahu Xhel Xhelal. Pra bëhet prej njerëzve më të privilegjuar në xhenet. Njerëzit më të privilegjuar në xhenet do të jenë banorët e kujt? Banorët e Firdausit, që do të kenë për tarac arshin. E Allahun Xhel Xhelaluhu do ta shohim çdo ditë. Allahu na bofë këtyn e njerëzve, pavarësisht se ina gjunafçar. Dëgjojeni, thot, i ka thonë dikush, a mund na jepsh një shembull? Ka thonë, po. Për shembull, thot, është namaz. Një shembull nga jeta e edukatës me Zotin. Thot, nuk e qonë dorën e ti tek hunda. Nuk e qonë dorën e ti tek veshi. Nuk e qonë dorën e ti askun. Pse? Subhanallah. Pra, këta njërës dhe kanë kuptu namazën si shfar është dhe ne e kemi kuptu po e harrojmë. Këta njërës dhe kanë kuptu se kur njëri u lidhët namaz, Zotë i gjithësis drejtohet nga robi i ti. Ta një ka sens që njëri që Zotë i është drejtuar ati, preke veshin, pastaj veshin tjetër, pastaj i kujtohet kopsa, pastaj i kuptohet mindili, e merë mindili nga kujt gjepi, e fut kujt gjepi, pastaj nga kujt gjepi, u dukë trash, e fut kujt gjepi poshtë, kujtohet që rrypi pantalones nuk është aty ku duhet këtë treshi, po e qënë këtë katra, pastaj thotë, jo, në gjitha këto ndodhin namazë, ose syti manana është shef në gjo, si që ka e lullja, si kysh, si shkoka kjo rotullema kështu. Shëtit namaz. Pse? Sepse nuk e ka kuptu esencën e namazit. Namaz do të thotë je përpara Allahut. Ne e themi këtë fjalë, po faktikisht kështu ndodh. Për këtë arsye, nëse robi thotë pejgamberi sa se më falet, në namazin e ti hutohet, shef diçka, apo këthen kokën diku, e lenë Allahu Xhel Xhelalu robin e ti dhe namazin e ti. Është munges edukate. Ti jetë në kontakt direkt me Zotin, kërë jetë namaz, sidomos namaz, se një ju gjithë gjithë kohës është në mbikëqyrën e Zotin, në shikimin e ti dhe në ndimin. Pra kjo është një moment për shemull, dhe momentet të këtila ka shumë një jetën tonë, që ne i kalojmë, që ne i ndjejmë, dhe Allahu na fal. Ka thonë Ebul Ata, edukata e njeriu është atëherë kur njeriu qëndron gjithmonë tek gjërat e lavdrueshme. I edukuar është ai që s'ke çfarë të kapësh në jetë. S'ke çfarë të kapësh. Gjithmonë qëndron pra kufini i tij i fundit kush është gjërat e lavdrueshme. S'ke çfarë të kapësh.
Po mirë, çfarë tregon kjo lloj jete? Kjo lloj jete tregon se si njeriu e ndjen Zotin e tij. Për këtë arsye është gjithmonë i kujdesshëm. Absolutisht nuk e gjen në asnjë moment që të ketë probleme. Pse? Sepse ai ndjesinë e mbikëqyrjes së Zotit e ka të plotë, e ndjen. Për këtë arsye nuk e gjen në jetë vetëm se e peke lokali shembull, e peke xhamia shembull, e pe në internet shembull, e pe në dyqan tregti shembull, e pe në punë shembull. E pe në darkët ku shkon nga shtëpia dhe s'ka njëri dhe futet në Facebook shembull. E pe ke televizori shembull. Ku do shemb? Nuk e, ku ti kapësh diçka. Ky është më vërtet i edukuar. Si në këtë botë, kush quhet i edukuar në këtë botë? Ai që sillet mirë me të gjithë, ai që është i edukuar me edhe me Zotin Xhelel Xhelalu. Ai që qëndron gjithmonë tek e lavdrueshmja në raportet me Zotin e tij është i edukuar. E kanë pyet, po mirë, ç'do të thotë kjo? Ka thënë që do të thotë ti jesh i edukuar me Zotin në fshehtësi dhe në dukje. Dhe në pamje të jashtme, gjithmonë ti jesh i edukuar me Zotin. Thot njëri prej burrave të moçëm, kush i shoqëron mbretërit pa edukat, e dorëzojnë tek ignorantët ose tek burgaxhit. Kush i shoqëron mbretërit pa edukat, ku e dorëzojnë mbretërit? Ke parti ndonjë mbretë që të majë me vetë njëri i cili është i pa edukuar, ku i çon këto njerëz? I qonë për edukim. Qofse a i shkel normat, e dorëzon burg, qofse a i nuk është se i shkel, do më thonë, në ekstrem normat, ma largonë këtë njëri, së përfiton këj njëri. Thotë, kështu është dhe shembulli edukatës me Zotin. Kush është i edukuar me Zotin, Allahu Xhelalxhelalu e mban pranë ti. Allahu Akbar. E kush nuk është i edukuar me Zotin, Zotin e dorëzon. Ku e dorëzon? Në ignorancë. Kap, s'pon hajrë. Ose, e dorëzon Zotë Xhelel Xhelalu tek armiku i ti, që është kush? Shejtani. Prandaj dhe edukata, ti jesh i edukuar me Zotin, ti jesh i sjellshëm me Zotin, ta të shumë, e rëndësishme. Ka thënë Jahja ibn Muadh, nëse ai që e njeh Zotin, dhe se çfarë kërkon Zoti prej tij, dhe se si duhet të jetë me Zotin e tij, dhe këtë e lën dhe zgjedh një mënyrë tjetër jetese, thot, edhe nëse është njohës i Zotit, ka për të djek me ata që do të digjen. Nuk mjafton njohja. Njohja në qofse nuk ka dijen, në qofse nuk ka veprën, në qofse nuk ka edukatën, nuk bën dobi. A i që e një thot, dhe nuk sillet me edukat, në basë të kësaj njohje që ka për Zotin, do tjetë me ata që do të digjen, Allahu në rujtë. Ka thënë, një tjetër thot, lëndja mazdore e edukatës obligon largimin. Dhe kush nuk është i edukuar në momentin që shoqërohet, largohet. Dhe kush nuk është i edukuar në momentin që është në takim, thot ai lihet mbas dere. Dhe kush nuk është i edukuar atëherë kur lihet mbas dere, atëherë largohet për në vathën e kafshëve. Allahu nërë. E kanë pyet dikë, kanë thonë, po mirë, si mund ta kuptoj njëri që është bërë prej aty në njerëzve që janë të edukuar me Zotin apo jo? Për shumë gjithë se cili prej nesh ka qef ta di këtë punë.
Por jemi ne për aty që janë të edukuar me Zotin apo. Normalisht çdo njeri e din përgjigjen, po ka një përgjigje interesante. Thot, kush është i edukuar me Zotin e tij, është bërë prej të dashurve të tij. Shife vetën tatë. A je prej të dashurve të Zotit? Sepse të edukuarit me Zotin janë të dashurit e tij. Të dashurit e Zotit janë të edukuar me Zotin Xhelaluhu. Ka pas thënë Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, ne thot kemi nevoj për shumë më shumë edukat se sa për shumë shumë dituri. Janë shumë dituri dhe njohuri që njëri nuk i vën ndoshta në punë asnjëherë në jetën e vet. Ndërkohë që komunikimi me Zotin, raportet me Zotin, ndjesia e të madhe të Zotit është çdo moment. Kur e do dal nga shtëpia, kur e do ku fund në shtëpi, kur shkon xhami, kur del për xhami, kur shkon punë, kur del për punë, kur e do ku shit, kur e do ke ple. Ai është si e ndjen dhe sa e ndjen ti Zotin Xhella Xhelaluhu. E kanë pyetur Hasan al-Basriun, rahimahullahu ta'ala, kush është treguesi më i mirë edukatës tek një njeri? Ka thënë mësimi dhe kuptimi i fesë. Asketizmi nga jeta e kësaj bote dhe të dish se çfarë ka kërkuar Zoti prej teje. Të mësosh do të kuptosh fenë. Që do të thosh gjë e më e rëndësishme që njeriu ka ardhur në këtë botë për hir të saj. E dyta, ti je asket, jo lakmues i kësaj bote. Ne e gëzojmë këtë botë dhe e shfrytëzojmë sa të kemi mundësi, apo jo. Përderisa na e ka dhënë Zoti në dorë për ta shfrytëzuar, do ta shfrytëzojmë. Mirë, por nuk e lakmojmë, nuk e kemi qëllim. Që do të thotë ne themi që të arrim këtë botë në mënyrë të lejuar dhe halal. Nuk është qëllim në vetvete. Është një mjet. Qëllimi jon kush është? Të kënaqim Zotin. Ky është qëllimi. Nëse jeta e kësaj bote është një mjet, na u dha mundësia ta kemi në dorë dhe ta shfrytëzojmë, e shfrytëzojmë si lejmë gjë pa shfrytëzuar, ama brenda halalit. Dhe nuk është shfrytëzimi i kësaj dynjaje, apo jeta e kësaj bote qëllim në vetvete. Ky është dallimi në koncept. Dhe në esencë i besimtarit me jo besimtarin. Jo besimtari këtë botë ka qëllim, sepse ai s'di vetëm se këtë botë. Nësa besimtari thotë jo, qëllimi më është bota tjetër, po kjo që më ka dalë rrugës, vallahi e shfrytëzojnë maksimum, halal. E shfrytëzojnë maksimum, ama ky shfrytëzim duhet të jetë shfrytëzim halal. Ka pasur Abdullah ibn Mubarak ku gjithashtu në kohët tona e mësojshin edukatën për para se të mësohej dija. Momentin që një ju merte edukatën, pastaj i vihe kujt kërkimit të dijes. Një përkufizim tjetër interesant është përkufizimi e Ebu Nasr es-Sirraj, thot njerëzit në edukatën e tyre klasifikohen në tre kategori. Shofmi e ku jemi ne. Të edukuarit e kësaj bote. Të edukuarit e kësaj bote. Ata cilët thot, ju intereson shprehia e mirë, elekuenca e mirë, ju intereson të paraqiten mirë, mësojnë dijet, mësojnë historitë, mësojnë poezitë, mësojnë letërsinë, gjuhën dhe kaqë. Do më thonë, qëllimi, ku shkon vështrimi i tyne, ku shkon, deri ku shkon, deri ku, deri në dynja, njetë në kësaj botë. E folura e tyre, sielja e tyre, ku di gjonë, busqeshe e tyne, në gjithë. Dhe qëllimi i tyne përfundon ku? Në këtë botë të përfitimi i kësaj botë. Dë, kategoria e dytë,
të edukuarit e fesë dhe të besimit janë ata të cilët edukojnë në përmjet fesë shpirtrat e tyre. Kush është më vështirë, të edukosh trupin apo të edukosh shpirtin? Po pse është më vështirë kjo? Pse është më vështirë? Sa do njeriu që trupi i tij të mori formë nëse shkon palestër? Për 3 muaj, për 6 muaj, apo jo? Për shembull. Pra arrihet edukimi kujt i jashtëm i trupit, po edukimi i shpirtit vështirë shumë. Si mund të kthehet dikush që është i urryer në njëri i dashur? Kthehet, arrihet shumë e vështirë. Pse se ka të bëjë me shpirtin? Edukata fetare është thotë ajo që edukon shpirtin përpara kujt, përpara trupit. Njerëzit që janë të edukuar në fe edukojnë shpirtrat e tyre. Për këtë arsye, njëri i cili ka të edukuar shpirtin e tij, në momentin që ka edukuar shpirtin e tij, se duhet të jetë tek grupi i njerëzve që janë përkushtuar ndaj Zotit, dhe shpirti e ka marrë këtë nismë në jetë, në momentin që i thuhet duhet me lënë alkoolin, çfarë thotë? Mbaroj. Duhet me lënë duhanin, mbaroj. Duhet me lënë bixhozin, mbaroj. Duhet me lënë drogën, mbaroj. Ka shumë të lehtë. Jo vetëm kaq, po e merr fen ecën shpejt. Pse është eduku shpirti i tij? Edukata e fesë merret me edukimin e shpirtit. Po eduku shpirti nuk ka gjë të pamundur. Jo për Zotin unë e ke parasysh se lejt do të se më është bë ves, më është bë pjesë e jetës, më është bër huqi, më është bër mritet kjo e mritet ajo, ka kriju vartësi e terma e ku dëgjon e tjetër. Për Zotin e madh, nëse edukohet shpirti, s'ka gjë të pamundur për njëri. Gjithë problemi është ke shpirti. Atëherë edukata fetare edukon shpirtin. Pse? Se tha Ibn al-Qayyim. Ta që ta lësh diçka ta që e ke thjesht mendim, thu ta bëj këtë gjë. Që ta lësh e ke shumë të lehtë. Po në momentin që mendimi bëhet qëllim, është më e vështirë. Ama prapë është e lehtë për ta lënë. Dhe në momentin që qëllimi bëhet synim, është më e vështirë për ta lënë, po prapë mund të lihet. Dhe në momentin që synimi vihet në praktik, është më e vështirë për ta lënë. Dhe në momentin që praktika bëhet traditë, është më vështirë më e lënë. Dhe të lesh traditën atë që i thot populli vetë, ju ka bëu huaj, ju ka bëu pjesë e jetës, shumë e vështirë për ta heqë. Dhe në momentin e thot, dhe u e jesu abu, tërë kula awa i di, kjo është për Zotin e më të kjo fjalë, duhet shkrujt o vlezën, duhet shkrujt. Thot, punë fare, u e jesu abu, tërë kula awa i di, li men tëre ke hali gëjri la, huqet, zakonet, traditat, që i gamon njërë si tradit, si pjesë jetës, janë të vështira për të lënë, kur dikush do t'i lej për hir tjetër, për të hir të dikujt tjetër përveç Allahut. Se pa që për Allahun s'ka as tradit, as zakon, as mu ka bo huq, as mu ka bo puq. S'ka. Po sa për hir të Allahut mbaroj, pse se Allahut është më i fuqishëm se gjithë shka tjetër. Energjia dhe fuqia që fiton njëri ju, kur thot për hir të Allahut, shkatron çdo lloj lidhje. Ç'është kjo varësia e duhanit? Ç'është varësia e alkoolit? Ç'është vështirë asgjës është. Pse energjia dhe fuqia që merr njeriu kur thotë po e bëj këtë punë për hir të Allahut, Allahu xhelel xhelalu jep energji, fuqi dhe forcë dhe durim për të shkatërruar çdo lloj varësie, çdo lloj lidhje, çdo lloj pengmarrje që mund t'i ketë bën njeriu gjuna dhe mëkate. Atë ku është problemi? Gjithë problemi është sa po e bëjmë ne këtë punë për hir të Allahut apo jo. Për këtë arsye ka pasën imam Ibn al-Qayyim dhe ku tjetër, sa ka nevoj sinceriteti jonë, kontrolohet me sinceritet. Me që më vërtet temi për hirtë Allahot, po kjo fjale jonë për hirtë Allahot, ka nevoj me e futku prapë në laborator, me e kontrolu sa kjo fjale, dhe sa kjo lojnë ndjesie dhe kjo lojnë pretendimi, është me të vërtet për hirtë Allahot.
Sepse po tishte për hir të Allahut për Zotin, s'ka të vështirë. Argumenti, ka thonë Zotin Kur'an, kush i friksohet Allahut, Allahu jep rrugë zgjedhje. E ka thonë Zotin këtë gjabë, e beson fjallën e Zotit. Ta në kujtë të besojmë fjallë e Zotit, apo të besojmë fjallë e state, se bëjdot, se lejdot, kemi kriju vartësi, kemi kriju lidhje, në ka marë penjë, në është bo huqë, në është bo si tradit, në fjallë shumë. Zotit ka thonë Kur'an, a besojmë fjallën e Zotit. Kush i friksohet, thot, ja gjenë zgjedhjen. Thot në jetin tjetër, dhe kush i friksohet Zotit, Zotit do t'i japi ati lehtësim. Oh. Ti që thu se lejt do të shumë vështirë, ka kriju lidhje, është bo pjesë e jetës, është bo kur e nezë, është bo si huqë, është bo pjesë e jetë, kur unë e trobi pa tjetër, do t'luj diqka, se është orë Zotni. Zotit thot, kush i friksohet Zotit, do t'ja lehtësoj Zotit, më vëlla. Nëse ti e lënë për hirë të Zotit, nëse ti shkëputesh për hirë të Zotit, gjithë ky është problemi. Kjo fjala jon për hirë të Zotit. Thot, edukata e njerëzve të fesë merret me edukimin e shpirtrave të tyre. Një. E si pasoj, edukohen gjymtyrët e tyre. Pa ku fillon rregullimi? Fillon rregullimi tek e padukshmja, tek e paledzushmja, tek shpirti dhe tek zemra. Rregullohet ajo, edukohet ajo, njeri ju vendos, e vendosi se do tjetë në këtë rrugë më, s'ka, në rrugën e përkushtimit, bindjes ndaj Zotit, se s'ka kuptim tjetër. Atëherë, gjymtyrët e këti njeri ju si do tjenë, gjymtyrët e këti njeri ju do tjenë korekte. Dora e ti do tjetë korekte, këmba e ti do tjetë korekte, lëvizet e ti do tjenë korekte, syu i ti do tjetë korekt. Pse? Se shpirti e ka marrë urdhrin. Është rreshtu shpirti diku, po ne nuk e dim se shpirtra tonë ku janë rreshtuar akoma. Për këta shpirti dhe kemi luhatje. E pyti njoni dhe i tha si e ke emrin, i tha filani. Jo, ja, tha, nuk pyta për këtë gjë. Po për çfarë më pyeti, tha? Tha si e ke emrin ke Zoti, tha. Çdo njeri ka një emër tek Zoti i tij. A e ke menduar ndonjëherë këtë gjë? Kam menduar që ta kem një titull hutbje, e kam nganjëherë vjen në mend. Si e ke emrin? Ke menduar ndonjëherë se mund ta kesh emrin ke Zoti? Si të ka regjistruar Zoti? Atje lart. Si ta pejgamberi sa selam malet Uhud? Hypi pejgamberi sa selam, hypi Ebu Bekri, hypi Omeri, hypi Osmani në malin e Uhudit. Dhe si bajti do të mali Uhudit, filloj më lujt. Edhe pejgamberi, qëtësohu Uhuta, qëtësohu, popu qëtësohu Uhudit. Qëtësohu tha, se mbi ty ka hypi një profet, një siddiq dhe dy shahida. Emri Ebu Bekrit ke Zotit si ishte? Siddiq. Emri Omerit ke Zotit si ishte shahid. Emri Othmanit tek Zotit si ishte shahid. Ke menu në e për vetën tate, se si e ke emri tek Zotit gjithësis? Aba ja. Nëse edukohet shpirti, edukohen gjymtyrët. Regulohen gjymtyrët. S'ke ma probleme. A themi ne që shpirtrat janë tre lojesh, shpirtrat e pastër, shpirtrat e smur, dhe shpirtrat që thjesht jetojnë, pas kanë asnjë lloj funksioni. Edukuan shpirtrat e tyre, u morën me edukimin e shpirtit, dhe mbas edukimit shpirtit, u edukuan gjymtyrët e tyre, dhe mbas kësaj, ju përmbajtën kujt, kufive, caqeve, i bërë musliman, ka disa caqe që nuk duhet i kalosh. Së mbaron me kaq, thot, dhe kemi, thot, një grup të tret, të veçantët dhe të përzgjedhurit. Hajde, ta shohim. Janë ata të cilët i kanë zemrat e pastërta. Inshalla nuk në gjënë në shqiptar jashtë, se thot, ne jemi kë grupi tret, gjithë.
Se ne thot i kina zemrat, mashallah, qëli barë. Thot janë ata cilët zemrat i kanë pastra. Mbi këshyrin të fshehtat e tyre, si që mbi këshyrin të dukshme në tyne. Ata cilët i mbajnë premtimet që i kanë dhënë Zotit dhe premtimet që i kanë dhënë njerëzve. Ata cilët e ruajnë kohën e tyre të lirë. Si e ruajnë? Që mos t'ju iki. Po si ikën kohë e lirë? Ikën kur t'ikën bosh. A ka kuptim që t'ikën një orë pa e përmenë Zotin, pa boj punë të mirë, pa thoni fjalë të mirë. Si ka mësi që të ri muslimoni 2 orë të piqaj? Jo vetëm që nuk bon aty veprat mira dhe nuk thot fjalë të mira, po fillon merë në analizë ymetin. Si një ju kur nuk bon mirë, qëfar bon? Bon keqë. Edhe zemë si kur nuk bon e keqë, humbje kohë. Ndërkohë që ai 2 orësh mund të ketë qenë, mund të bëhesh se bep për ty që të fitojsh Firdausin. Si kur ato 2 orë, të ngulesh me i vend xhami, pa të pakush, edhe të thosh astagfirullah, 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 astagfirullah. Si kur në ato 2 orë të kishe vizitu halat e tuja, si kur në ato 2 orë të kishe vizitu tezet e tuja, që të kishe arritit e këzoti gjithësis? Kota i nuk e ka thënë këtu, që i tregojnë kujdes të atë kohëve të lira, e ruajnë kohët të lira. Nuk i vejnë në re nga cmimeve, pse ti kujton se këta njërës nuk nga cmohen, nuk kanë cullë me kanë, po nuk i vejnë në re. Nuk tha, nuk i largojnë, nuk i vejnë në re, pse s'kanë kohë. Ata cilët thot, janë të edukuar në momentin kër janë në takim. Me kë? Me Allahum. Kër është takimi me Allahum? Sa herë që të falesh, janë takim me Allahum. Janë të kujdesshëm në momentet e prezencës. Kur janë momentet e prezencës, Zoti prezanton kur ti falesh, apo jo? Zoti prezanton 1/3 e fundit natës, zbret në qiellin e dynjas dhe ka prezantu. Ata cilët thotë janë të kujdesshëm në momentet e adhurimit. Pse duhet jetë njëri i kujdesshëm në momentin e adhurimit? Ë? Sa njerëz agjërojnë thotë pejgamberi, po nuk do të marrin për agjërimit vetëm se etjen dhe urinë. Dhe sa njërës falen, për nuk do të morin për i faljes vetëm se lodhjen dhe shqetsimin. Allah në rrën. Ka thënë Sahel ibn Abdillah, rahimahullah, thot, kush e edukon vetën e ti, do të adhuroj Allahun me sinqeritet. Kush e mëson vetën e ti, me edukat, kush e edukon vetën e ti për të qeni edukuar me Zotin, arrin në një grad që është adhurimi Allahut me sinceritet. Allahu na bofër këtë një njërëzë. Ka thënë Shibli, të dorëzohësh me të vërtetën sa herë që të paraqitet, dhe ku do që të paraqitet. Të thot edukat, ti dërzohesh vërtetës. E vërteta nuk ka emrat përveçëm. Përveç një emri. Kush është ai emër? Kush është ai emër përveçëm që e ka të vërtetën gjithmonë me vete? Hë? Ai emri përveçëm, kush është? Hë? Njëri. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Ekskluzivitetit vërtetës dhe e vërteta është ekskluziviteti kujt? I Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit e tjerë, duke filluar nga Ebu Bekri, e duke mbaruar tek ai besimtar që i thotë Dejjalit ti je mashtrues, e vërteta s'është pronë askujt, ekskluzive. Në rregull? I dorëzohet vërtetës kudo që ti jetë, nga ato që ti vi, sido që ti vi.
Je i bindur që kjo është e vërteta, nëse je edukuar me Zotin, i dorëzohesh vërtetës. Pse? Sepse e vërteta s'ka tituj, s'ka emra, s'ka emra përveçëm, ku ti jetë, obligohesh të shkosh pas. Thot një tjetër, e kanë pyet dikë çdo të thotë tjetë një ju edukuar, ka thonë të di thot dredhite vetës ti, dhe mos t'i bindet dredhive të vetës ti. Se thot Zotit, belel insanu ala nefsihi basira, çdo njeri e njeh mirë veten e tij. Leje çat shitet Ahmedit ty, ai e din shumë mirë se çfarë probleme ka. Leje çat shitet filanit dhe Bisteku, ai e din shumë mirë ku i ka problemet e veta. Njeriu ka arritur gradin e edukimit atëherë kur e ka njohur mirë veten e tij dhe nuk e mashtrojnë dredhitë e vetes së tij. Se ka njerëz që i din dredhitë e veteve tyre, po bin peng dhe pre dhe në kurth të kujt të dredhive të vetes ti. A e din shumë mirë se ka këtë problem dhe këtë e din shumë mirë. Dhe prap vazhdon. I edukuar kush është? Ai i cili i din problemet e vetes ti dhe nuk i bindet, shpëton. Ky quhet dhe i mençur njëkohësisht, përveç se i edukuar. Dikush tjetër ka thënë, kush i përmbahet kuptimeve të emrave të Zotit dhe cilësive të tij, Allahu do t'i jap edukatën me Zotin Xhelaluhu. Zoti i Madh ka emra të bukur, ka atribute të larta. Këto emra të Zotit gjitha kanë një kuptim. Nëse njeriu mundohet të ecë në jetë me emrat e Zotit, më asgjë tjetër. Mundohet që të orientohet një jetë nëpërmjet emrave të Allahut. Po të themun ty për Zotin e Madh, sikur një emër të Allahut ne ta kishim zbatuar në jetën tonë, nuk do të kishim probleme, vetëm një emër. Jo më këtu thot me emrat e Allahut. Sikur një emër të Allahut, një për Zotin, ta kishim zbatuar në jetë, për Zotin s'do të kishim probleme asnjëherë. Kështu që kjo fjalë nuk është e lehtë, apo jo? Sa kohë kemi? Edukimi, thot njëri prej burrave të moshëm, është diçka thot që njëri ka nevojë për të në çdo moment. Dhe nëse të kalon një moment pa qenë i edukuar, do të thotë se është moment në të cilin Zoti është i hidhuruar prej teje. Një tjetër thotë, nëse njëri futet rrugës Zotit pa edukat, ka për të kthy siç ka hyrë. Imam Ibn Al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, jep një shembull. Në faktikisht ka dhënë disa shembuj, po sot në vetëm një shembull. Thotë një rast i edukatës së një profeti me Zotin Xhelel Xhelalu. Allahu Xhelel Xhelalu tregon për rastin e Isait alayhi salatu wassalam ose siç i thon të tjerët i Jezusit, Isait alayhi salatu wassalam, kur do të jetë përpara Zotit në botën tjetër. Normalisht që Allahu Xhelel Xhelaluhu do të ringjallë të gjithë njerëzit, sepse ai është Zot dhe Zoti është absolutisht plot fuqishëm për gjithçka. Dhe në momentin që do dalin përpara Zotit njerëzit, do të ketë prej këtyre njerëzve për aty që kanë adhuruar tre zota në emër të një feje të Zotit. E Allahu Xhelel Xhelaluhu normalisht nuk toleron idhujtarinë. Çdo gjë mund ta fal, çdo gjë mund ta toleroj. Idhujtarin ka thënë nuk e fal. Në momentin që do u thuhet këtyre njerëzve, ore o njerëz, ju çnë me tre zota, 1 2 3. Ka thonë, "Kush nuk kemi në fen? Kush është feja jonë? Si është feja juaj?" Po thotë ka ungjilli. Po kështu na kanë lënë, kështu e kemi gjet. Kush ka thonë prifti, kush ka thonë kardinali, kush ka thonë papa. Parë se tipë të tërheqje.
dhe të gjithë do të thonë të njëjtën fjalë, sepse ato quhen dallin, të humur. Ju ka humbur çelësi, janë në një dhomë të errët që s'po gjejnë dot çelësin e dritës ku e kanë. Dhe do të gjithë si popull do të thonë të njëjtën fjalë. Në atë moment Allahu do të thrasë kë Isajin alayhi salatu wasalam. Sepse për çdo popull do të dëshmoj kush profeti i atij populli. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قلت ثوت الله عيسى ditën e gjykimit o Isa biri i Mirjemës vall ti ju ke thënë njerëzve që të konsiderojnë ty nënën tënde apo ti këtë tjetër si Zota përveç Allahut, gjojnë tani edukatën e Isajt a.s. me Zotin e ti. Kale subhanek, fjala e parë, tha, i të lirësuar jeti o Zot nga çdo e metë. Pa thonë, jo Zot, unë nuk e kam thonë. Pozicioni profetit kush është, jo Zot, i të lirësuar, ti e pat meta. Edhe nëse mund ta kem thonë unë, edhe mund të të kenë thënë njerëzit, ti o Zot je pat meta. Atëherë puna e parë kush është dëlirësimi, madhërimi, largimi nga Zoti i çdo akuze. Subhanak. Ma yekunu li an aqula ma laysa bihaq. O Zotim, unë nuk kam të drejtë them diçka që nuk është e vërtet. In kuntu kultuhu, faqad alimta. Se o Zot fundja fundit, unë pa ta thënë, ti e di shumë mirë. Pa Zot, se kom thënë, është e sigurt, se po ta kisha thënë, nuk mund më qifesh aty o Zotim. Ta'lamu ma fi nefsi, wa la a'lamu ma fi nefsik. O Zot, ti e di shumë mirë, se çfarë ka mund të fshehu në shpirt dhe në zemër. Pra jo vetëm që se kam thonë, o Zot, po se kam qunë në herë në mend, sepse ti e di shumë mirë, se çfarë kam menduar unë. E unë, o Zot, nuk e di, se si ti mendon, apo i trajton çështjet tek vetë jote. Amo ti, e di shumë mirë se çfarë ndodhë kë unë, dhe çfarë mendimesh kam pasur. Innaka anta allamul ghuyub. Ti o Zot je i gjithditur që din çdo të fshehët. Pastaj çfarë tha? In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. O Zot, nëse do i dënosh këta njerëz për këtë që kanë thënë dhe për këtë që kanë bërë, janë robë të tu. Robë të tu. Prona jote, sundimi ytë, robë të tu, shpuna jote. In tu adhibhum, ja, shfar është ajeti, thot, ma kultu lehum, illa ma emërteni bihi, eni ubudullaha rabbi wa rabbekum, o Zot, nuk ju kam thënë vetëm sa atë që tim ke urdhëruar me ju thënë. Adhuroni Allahun, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Wa kunta anta ash-shahid. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budullaha rabbi wa rabbakum falamma tawaffaytani kunta anta o Zot, e kur unë u largova nga bota, pra që ti më ngritën qiell, ke qenë ti dëshmitar për atë që kanë thonë, për atë që kanë bërë. In tu adhibhum, fa innahum ibaduk. O Zot, nëse do i dënosh, janë robët e tu. Shpuna jote. Wa in taghfir lahum,
فإنك أنت العزيز الحكيم. النسي فال تيه جيت فوشيشم ذي ورد نوك أثني ساي أزاد نسي فال تيه فالز دي مشيروز أقبطاني كوش دور تيه بايا لجيكيش تشد وطويتا نسي فال تيه فالز دي مشيروز إساي نوك أثن تيه فالز دي مشيروز. A di pse, nuk është këtu momenti për falje dhe për mëshirë. Nëse i dënon, një në robë dëtu. E nëse i falë, që mu kjo shkon fare që me i falë, se ti këton shirë kërë nuk e falë. E nëse i falë, funda fundit është ekskluzivitet e ju të zotë. Ti e i gjithë ditëshëm, ti e i urtë. Kjo kanë thonë djetartë, për edukatës e ti me Zotin Gjellë Gjellarë. Sepse nuk është të momenti i përmendjes mëshirës, as nuk është të momenti i përmendjes kujt, i përmendjes së faljes mëkateve. Sepse Zotin ka thënë, gjithë gjë mund të falin botën tjetër, i dhujtarin, i madhë i Zotin nuk e falin. Allahu në rëgjët. Ateizmin, mosbejsimin, shirkun, Allahu nuk e falin. Gjithë gjë tjetër, në botën tjetër mund të ketë tolerancë, përveç këtyre gjërave. Inshallah ta'ala të shohim se ka përmend Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, dhe disa raste të tjera interesante. Për shembull, duan e Ibrahimit alayhis salam. Çfarë tha për Zotin? Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Kush e nëse smuret njeriu? Kush e ka bëu kësmë të mos smur? Allahu. Ibrahimi nuk tha, nëse më smur Zoti, Zoti më shëron. Po çfarë tha? Nëse smurem, Zoti më shëron. Ai shumë mirë mund të thoshte, nëse Zoti më smur, Zoti më shëron, apo jo? Kanë thënë djetarët jo si edukat me Zotin e ti. I edukuar me, nëse unë smurem, ja ka dedikuar smundjen dhe të keqen vetës ti. Pavarësisht se vërtet është smundja e mira e keqja, vjen prej kujt prej Zotit. Edukat me Zotin, Xhelel Xhelaluhu. Ose, rasti i, të ti përmenim si në arshëm, insha Allah u ta'ala. Subhanak Allahumma bihamdik, në shëdu en la ilaha ilan, në stakë fërën të ubilik. Allah e shumë lehtë.